Ilaçi për sy i nxjerrë nga Kurani famëlartë. Një nga kompanitë farmaceutike zvicerane prodhoi një ilaç të quajtur ilaç kuranor, që mundëson trajtimin efektiv të personave me shikim të dobët, pa ndërhyrje kirurgjike. Sipas gazetës Ar-Raja, e cila botohet në Katar, ky medikament, i cili u përpilua nga mjeku egjiptian Abdul Basit Muhamed nga sekrecioni i gjëndrave të djersës njerëzore, kishte sukses në 99% të rasteve pa pasoja negative. Ilaçi kuranor është regjistruar në Evropë dhe SHBA. Gjithashtu bëhet e ditur se kompania zvicerane këtë ilaç e prodhon në gjendje të lëngët dhe me pika. Burimi i frymëzimit është Kurani, përkatësisht kaptina Jusuf që gjendet në Kuran. Doktor Abdul Basit Muhamed theksoi se frymëzimin e mori nga kaptina e surës Jusuf dhe tha: "Një mëngjes, derisa po lexoja kaptinën Jusuf, vëmendjen ma tërhoqi ajeti i 84 dhe ajetet që pasojnë." Dhe ua ktheu shpinën e tha: "O dëshpërimi im për Jusufin!" Dhe nga pikëllimi iu zbardhën të dy sytë, po i përmbajtur nga pikëllimi. Kuran, Jusuf 84. Ju shkoni me këtë këmishën time dhe hidhnia atë babait tim në fytyrë, e atij do t'i kthehet të pamurit, e pastaj ejani tek unë me tërë familjen time. U nisën. Dhe posa u ndan devet prej qytetit, i ati i tyre tha: "Unë po e ndjej erën e Jusufit, mos më konsideroni të matufosur." Këtë ia tha familjes së vet në Palestinë. Ata që ishin të pranishëm thanë: "Për Allahun, ti vërtet që moti je në humbje." E kur erdhi myzdexhiu, ia vuri atë këmishën mbi fytyrën e tij. Atij iu kthye të pamurit dhe tha: "A nuk ju thash se unë di nga Allahu çka ju nuk dini?" Kuran, Jusuf 93-96. Aty thuhet se pejgamberi Jakub alejhi selam vuante për djalin e tij, Jusufin alejhi selam, për të cilin qante shumë. Kjo vuajtje e madhe ishte shkaktar i zbardhjes së syve dhe kur më vonë në sytë e pikëlluar të Jakubit alejhi selam ia vunë këmishën e Jusufit alejhi selam, Jakubit alejhi selam iu rikthye të pamurit. Këtu fillova të mendoj, çfarë mund të ishte në këmishën e Jusufit alejhi selam? Së fundi, kam ardhur në përfundim se nuk mund të jetë asgjë më shumë se djersa, aroma të cilën e ndjeu Jakubi alejhi selam. Pastaj fillova të mendoj për djersën dhe përbërjen e saj. Shkova në laborator dhe fillova të hulumtoj. Kam bërë një seri provash në lepuj. Rezultatet ishin pozitive. Më vonë kam kryer trajtimin në 250 pacientë, duke u dhënë atyre ilaç 2 javë nga 2 herë në ditë. Kur arrita sukses në 99% të rasteve, thash në veten time: "Kjo është mrekulli e Kuranit." Doktor Abdul Basit Muhamed rezultatet ua prezantoi institucioneve përkatëse në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë të bëjnë me patentimin e zbulimeve të reja. Pas provave dhe hulumtimeve të kryera, nënshkroi një kontratë me një kompani zvicerane, me kusht që në paketim të ilaçit në mënyrë të qartë të theksohet ilaç kuranor. Firma zvicerane pranoi kërkesën dhe filloi prodhimin e këtij ilaçi. Allahu i madhëruar në Kuranin fisnik thotë: "Ne të shpallëm Kuranin që është shërim dhe mëshirë për besimtarët, kurse jo besimtarëve nuk kushton tjetër përpos dëshpërim." Kuran El Isra 82.